Në korrik Banka e Shqipërisë vendosi të lehtësoj kërkesat për kapital ndaj bankave nëse financojnë një projekt infrastrukturor madhor. Nëse më parë një kredi për këtë qëllim konsiderohej me rrezik 100%, me rregulloren e korrikut ky kusht ul në 50%, duke u dhënë mundësi bankave që të mbajnë më pak kapital rregullator për këtë kredi. Por kjo lehtësi për Fondi Monetar Ndërkombëtar nuk është në linjë me standardet ndërkombëtare, ndaj duhen rishikuar lehtësimet. Lehtësimet e fondit në nivelet e rrezikut në kuadër të mjaftueshmërisë së kapitalit dhe ekspozimeve të mëdha të bankave për kredit që mbështesin infrastrukturën strategjike të transportit nuk janë plotësisht në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe duhet të rishqyrtohen, pasi rregullimet prudenciale duhet të bazohen në rrezik dhe të mos përdoren për të inkurajuar huadhënie në sektor specifik. Gjithashtu, Fondi Monetar Ndërkombëtar kërkon që kufizimi i kredive për blerje pasurish të paluajtshme të jetë i përhershëm. Aktivizimi së fundmi i masave ndaj kredimarrësit për kredite reja për pasuri të paluajtshme rezidenciale mbush një boshllëk të mëparshëm dhe duhet të bëhet një mjet i përhershëm. Kufizimi me disa tavane sipas monedhës në të cilën kërkohet kredia nisi të zbatohet nga një korriku i këtij viti dhe parashikohet të rishikohet pas 2 vitesh. Në varësi të ekspozimit të bankave ndaj këtij sektori, kushtet mund të lehtësohen, shtrëngohen ose mbeten në fuqi po të njëjtat. Monitorim të kujdesshëm FMN kërkon edhe ndaj ekspozimit të bankave ndaj huamarrësve të mëdhenj apo ndaj kredive në valutë. Kredia për biznesin e madh konsiderohet me risk pasi vlera e borxhit është e lartë dhe nëse të ardhurat bien, është shumë e vështirë të përballohen pagesat e kësteve. Pra sa më e madhe shuma e huas, aq më i lartë edhe rreziku nëse biznesi nuk arrin të prodhojë mjaftueshëm fitim për ta shlyer. Kurse kredia në valutë është e ekspozuar direkt ndaj kursit të këmbimit, një forcim i papritur i valutave ndaj lekut mund ta bëjë më të kushtueshme kredin në monedhë të huaj.